Bravo, bravo, bravo. O, që kënaqa, u kënaqa. Në fakt, bë fjalë për takimin e rapsodve të Kamzës, cilët vinë në spektaklin më të fundit në Pallatin e Kulturës Artan Cuku në Kamës. Koncerti live i cili do të realizohet ditën e premte në datën 21 tetor në orën 16 në sallën e madhe të spektakleve në Pallatin e Kulturës Artan Cuku dhe marrin pjesë 24 rapsod. Në studio kemi drejtoreshën e Pallatit Kulturës Artan Cuku, zonjën Rigelca Gupe. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se erdhët dhe shumë urime për gjithë aktivitet i cili për të thënë vërtetën është i për masave kaq të mëdhaja. Por, gjithashtu, ndjes, Flori, bashkë me zonjën Gupe, kemi edhe 4 rapsod, 2 zonja dhe 2 zotrin cilët vetëm pra kanë performuar në nisje të kësaj hapsire, zoti Gjin Pepkolaj, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, gjithëm. Zonja Sebia Hajdini, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, gjithëm. Dhe zonja Begli Ahmeti, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Dhe zoti Ismail Hysa, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve. Faleminderit për performancën të cilët na adhuruat me kaq shumë dashamirësi dhe profesionalizëm dhe për të kaluar tashmë tek zonja Gupe, e cila do ta tregoj pikërisht më shumë për sa i përket këtij eventi. Faleminderit. Faleminderit për mundësinë që na dhat të prezantohemi. Në fakt takimi rapsodëve në Bashkinë Kamës jo pa qëllim është të zgjedhur. Ku më mirë se Kamza mund të përfaqësoj identitetin e rapsodve, pasi që Kamza është një qytet i cili i ka të gjithë rapsodët të mbledhur në qytetin e saj. Kemi Tropojën, kemi Dibrën, kemi Hasin, kemi Kuksin, kemi Pukën, pa përmendur edhe pjesën tjetër të jugu që një pjesë e tyre sigurisht që kanë zgjedhur të ndërtojnë familjet e tyre në Bashkinë Kamës. Takimi rapsodve në fakt ka nisur si një projekt i kompozitorit të famshëm, të shquar, të ndjerë tashmë, Përparim Tomçini. Ai e ka krijuar i pari takimin e rapsodëve në Bashkinë Kamës, vetëm rapsodët të Bashkisë Kamës, i mbështetur nga drejtori i asaj kohe i Pallatit të Kulturës. Dhe në fakt, eventi i pari i takimit të rapsodëve është mbajtur në Mosgaboj në 2014-ën. Por që për shkak të problematikave që tashmë dihen që kanë trashëguar dhe dashur pa dashur dhe arti është prekur përsa i përket mos menaxhimit ose mos mbështetjes, le themi, partijake të artit dhe kulturës në Kamës, u ndërpre për një periudhë të gjatë. Por vëmendja është rikthyer sërish. Mm-hmm. Dhe për këtë falenderoj Gjirastin, të falenderoj kryetarin e bashkisë i cili pa hezituar asnjë moment që kur ja prezantuam si projekt që ta rikthenim kryetar sepse ne në Kamës kemi asete të çmuara që i lakmojnë vendet e tjera, i lakmojnë qytetet e tjera. Mm-hmm. Dhe pse në Kamës? Ishte pyetje sepse në Kamës i kemi të gjithë bashk. Nuk duhet të marrim nga qytetet e tjera. Në të gjitha qytetet i kemi në Kamës. Pra nuk do të lodhemi shumë për t'i kërkuar. Nuk do lodhemi shumë për t'i kërkuar dhe falenderojmë pafundësisht shumë përpos kësaj në kemi përveç se infrastrukturës që na i mundëson, gjithashtu vlen të theksohet që tashmë kemi dhe asetet e burimeve njerëzore, sepse të realizosh një spektakël të tillë, duhen patjetër dhe burimet njerëzore dhe të punësuari tashmë të artist dhe jo si kurse ishte më përpara që merrnin një rrogë dhe kaq. Në fakt sot në Pallatin e Kulturës Artan Cuku kemi asete të çmuara, kemi skenograf, kemi koreograf, kemi regjizorin e kështu me. Ju na treguat dhe na that arsyet pse bëhet në Kamës dhe sa e rëndësishme është kjo, por po aq përmendët që do të jenë rapsod cilët vijnë nga Tirana, nga Kuksi, nga Tropoja, Zallherri etj. Po kjo zgjedhje pse? E thash pak më lart dhe e theksoj sërish, sepse qëllimi jo nuk është të zhvillojmë një takim rapsodësh me zhanër konkurues. Qëllimi jo është të realizojmë një takim rapsodësh me zhanër miqësor, mm-hmm. sepse arti nuk ka konkurencë. Mm-hmm. Ne e dim këtë. Këta i lidh bashk pasioni. Në fakt, kur më thanë, duhet ta them këtë, kur më thanë punojësit, kolegët e mi, artista, më thanë që drejtoresh, si me ndonë të realizojmë takimin e rapsodëve, isha pak skeptike. Duke qenë se jemi edhe para fushatës. Mm-hmm. Dhe i them, po si do të realizojmë, sepse dhe buxheti ka nevoj, pa tjetër arti ka nevoj për buxhet. Duke patur parasysh që kemi
kemi zhvilluar një sër aktivitetesh dhe më përpara. Dhe më larg se në ditën e trashëgimisë kulturore me 29 shtator ne mbajtëm një takim, një koncert dedikuar kulturë tradicionales. Dhe më thon po sepse ne do ta kemi të lehtë, për vetë faktin sepse ne i kemi rapsodët ton. Thjesht kanë ndenjtur në heshtje sepse më përpara nuk kanë patur përkraje. Dhe që në momentin e parë që e kam kërkuar mbështetjen nga kryetari, sepse ne varemi drejt për drejt nga kryetari i bashkisë, kryetari ka qenë i hapur, tha po, bëjeni, kam besim të plotë tek ju, kështu që vazhdoni. Dhe unë i kisha asetet. Thjesht më duhet t'i organizoja. Përveç asetet dhe kryetarit, më shumë kanë rëndësi qytetarët, pikërisht ata që do vinë ta shohin. Si janë shprehur e kanë marrë vesh që do të mbahet pikërisht ky takimi i rapsodëve? A e kanë përqafuar si aktivitet? E kanë përqafuar shumë. Përse? Sepse nëse un kam 24 rapsod, 20 prej tyre i kam qytetarë të Bashkisë Kamës, që janë në juridiksion e Bashkisë Kamës. Dhe mund ta them këtë, që ka qenë një staf goxha i impenjuar që ka bërë selektimin nga gjitha rekrutimet e mundshme, sepse kemi patur kërkesa dhe të tjera plot, por për masa aktivitetit ishin një takim miqësor dhe jo e thash jo në zhanër konkurues që të mund të përthithja sa më shumë, por këto që janë, mendoj se janë më të mirët, pa paraqyquar pjesën tjetër që ndoshta dhe nuk mundi të ishin pjesë e takimit, të jenë pjesë e takimit, sepse koncerti mbahet të premten. Mbahet të premten në 21 tetor në orën 16 në sallën e madhe spektakleve në Pallatin e Kulturës Ertan Cuku. Ne kaq di, ju na tregoni diçka më tepër për këtë organizim, dhe një surprizë që keni përgatitur. Pra si do të jetë e konceptuar? E konceptuar ashtu sikurse i takon rapsodve të mirëpriten. Nëse nëse dje jam bledhur vetë me forcat e tyre, me dëshirën e madhe për artin, me pasionin që kam për artin, kur kemi një mbështetje, një dorë që na përkra dhe na thot vazhdoni se unë jam me ju, pa tjetër që ne do bëjmë më të mirën tonë. Në dallim nga më përpara, të paktën ato 2 apo 3 herë që është mbajtur më përpara takimi rapsodëve, që ka qenë, e thash edhe një herë, dëshira e mirë e art dashësve, ta zhvillonin, jo se kanë patur mbështetje, patjetër që gjithve na motivon mbështetja financiare, dhe kjo kryetari i bashkisë ua ka dhuruar. Por pos kësaj, kur ke një publik që të mirëpret artin tënd, një arsye tjetër për të motivuar, por kur ti si artist ndodhesh në një sken e ndërtuar, e përshtatur për një takim të tillë, patjetër që dhe artisti do ndihet shumë mirë. Pra skenografia nuk është më si siç mund të bëjmë më përpara me banera, me gjëra në thonjza që sharake, pa dashur të parajykoj, por sot do të kemi një skenografi dinjitoze për leduole, jo, por të ngjashme me leduole të pa. Nëse ke mikrofonin, sa vite ke që luan në instrumentin e, unë i them def se vi nga jugu, por sigurisht i thuet dajre, ka disa formë. Unë kam rreth 30 vite që i bje defit edhe këndoj. Edhe këndon? Këta nuk e dinim. Kam marrë pjesë në shumë festivale, në Gjirokastër, në Nohër, në Berat e tjerë. Këtë ka qenë vetëm pasioni që kam pas për muzikën gjithmonë. Dhe vazhdon të bësh me dashuri, apo? Me dashuri, pra ndaj kemi ardhë. Po, do në këndosh një këngë shumë a kapella, të kuptojmë pak se me qëfar dashuri e performon ti në skenë, mundesh? O, lu në vëndri, mëjnë, ajo është e vëndërur, vëndëre, vëndërur, vëndëre. Kjo për të kuptuar se çfarë do ndodhi tek Ertan Cuku ditën e premte, sigurisht shumë urime, është një... Shumë faleminderit, me qenë se ma dhe fjallën e dhëmë, faleminderit drejtoreshën për ftesën që na ka bërë, edhe kryetarin e bashkisë për mbështetjen, sepse ajo është e domosdoshme, dhe gjithë rapsot i faleminderoj shumë, edhe kemi mbështet njëri tjetrin, kemi respekt për njëri tjetrin, ajo ditë besoj dhe tjetë shumë e... Të bëm përshtypje kjo instrumenti, a duket pak si një instrument i metalikave, kam parë sërë ato dy kitarët dhe bashkëlidhur me njëra tjetër, unë është era parë që është, si quhet? Këtu janë në një trup, Çiftelia dhe Sharkia, instrumentet kordofon të Shqipërisë Veriut. Kjo është improvizuar nga ana jote? Po, e kam improvizuar për... E kam kryuar me... Për t'i pasur kollaj të dyja? Për t'i pasur kollaj, por edhe për të simbolizuar së bashku Shqipërinë dhe Kosovën. Por me një Shqipon.
Pa patjetër, pa shifonjën. Edhe poshtë ke shkruar dhe emrin tënd apo jo? Po. Ide fantastike. Dhe teksa performon, mund të i kombinosh të dyja veglat muzikore? Po, kur ndodhen vetëm dhe kam nevojë për instrumentin tjetër, përdor herë një anë. A ka raste për shembull që ti mund të improvisosh me të dyja në të njëjtën kohë, pra, domethënë ti ndërlidhesh? Gjatë një këngë, mund të po, më kollaj se sa gjatë një pjese instrumentale, por edhe në pjesë instrumentale e improvizoj në të dyja anët. Tani, unë jam shumë kurioze tani, se si, çfarë tingulli bëjnë të dyja. Matilda nuk e kupton, do patjetër të... Unë vetëm darën di. Fantastike. Ishte perfekte, sepse atë kisha kuriozitet, si do të bëhej shkrirja pra nga një rap timbri tek tjetra. Ne që jemi të artit, ne këtë pjesë duam të dim ndryshimin nga një rap tjetra. Po, prandaj edhe unë ishte dua të bëj pyetje. Kur këndoj i përdor të dyja për ta bërë pak më interesant edhe më kurioz publikun për të vëzhguar më shumë. Ti je i bindur që publiku është bërë kurioz tashmë, do të vi, do t'ju shohë tek Artan Cuku. Kalojmë pak tek instrumenti i radhës. Ajo është çfarë instrumenti është? Çifteli. Çifteli. Dhe prej sa vitesh ke që luan zë? Unë i kam rënë që në moshën 12 vjeç. 12 vjeç. Çish 12 vjeç. Dhe 12 vjeç kam marr pjesë në Pallatin e Kulturës Tiranë e kam pasi shpinë time. Këtu. Edhe që atëre nuk e kam jetë gadora, është pasioni im. E vërtet. Dhe për të marrë dhe një opinion të fundit për instrumentin e... Bilbil. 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 Bilbili është një instrument popullor, folklorik, që ka një tingull të veçantë dhe shoqërohet me këto instrumentat e tjera. A e lidhim dot çifteli me bilbilin në një improvizim? Po, po. Tutje, dua që emisioni filloi vetëm me bilbila. Ju lumë të goja dhe duar. Perfekt, faleminderit shumë që ishit me në studio dhe suksese edhe në koncert. Faleminderit shumë dhe shumë suksese ditën e premte. Faleminderit zot. Faleminderit shumë. Nga një moment muzikor me notat bukura, kalojmë në një tjetër moment muzikor, po që sigurisht ka rëndësinë vetë. Pa tjetër, do shkëm drejt muzikës klasike, apo? Dhe pikërisht, në fillimisht do të ndjekim një profil të dy pianistëve, Elmira Emiri dhe Aredion Liçi. Më pas kthehemi në studio për një bisedë të këndshme me ta.